Në këtë edicion qendror informativ në Blu Televizion do të ndiqni Gjiri Florës në kërcënim, ambientalisti Dumani, gjuetia me dinamit po shkatron biodiversitetin detaj. Zjarret nga bombrat e gazet luan kapa e rrezik nga moskualidimi dhe shitja në subjekte të palicencuara. Rikonstruksioni i drejtorisë së veterinarisë drejt përfundimit. Shfaqja ëngjit në skenën e Petromarkos, aktoria Vefi Redhi udhëron emocione të bukura dashve vlonjat. Liga unike në basketbol për femra në Vlorë, Peja mund flamurtarin 63-54. Përshëndetje, jemi bashkë për të ndarë zhvillimet kryesore të kësaj dite duke u ndalur në aktualitet. Orë vendimtare këto të fundit për partitë politike të cilat në mesna duhet të dorëzojnë në KQZ listat me 186 kandidat për deputet për zgjedhjet parlamentare të 11 majit. 46 emra për listën e mbyllur dhe 140 për listën e hapur, si në kampin blu ashtu edhe për socialistët. Ende nuk ka një listë përfundimtare, por vula për emrat jepet këtë pasdite, ku partitë kanë thirrur në takime strukturat. Orë vendimtare për partitë politike të cilat në mesnat duhet të dorëzojnë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve listat me 186 kandidat për deputet për zgjedhjet parlamentare të 11 majit, 46 emra për listën e mbyllur dhe 140 për listën e hapur. Si në kampin blu, ashtu dhe tek ai socialist. Ende nuk ka një listë përfundimtare, por vula për emrat jepet këtë pasdite ku partitë kanë thirrur në takime strukturat. Kryesocialisti Rama mbledh në orën 19 kryesinë e PS-s, ndërsa para mbledhjes do të zhvillojë një takim me drejtuesin politik për diasporën Taulant Ballën. Në këtë takim përveç bilancit të punës që është bërë deri tani, pritet të diskutohet edhe për emra potencial që mund të vinë nga diaspora. Shumica e grupit parlamentar të Partisë Socialiste pritet të jetë në listën e hapur pasi kryeministri Rama deklaroi se ata që kanë fituar qoftë dhe një mandat në siglën e PS-s do të jenë në listën e hapur përveç drejtuesve politik të qarqeve. Ndërkohë surprizë mbetet vendimi i kryesocialistit Rama, i cili për herë të parë tha se mund të mos kandidojë fare si deputet. Në ndryshim nga socialistët, Sali Berisha pritet që në listën e mbyllur të fut emra besnik të tij. 8 vende të sigurta UA ka premtuar aleatëve të koalicionit opozitar. Partia Demokratike, Aleanca për Shqipërinë Madhështore, 4 prej tyre i merr Partia e Lirisë, ndërsa nga një ndahet për Mediun, Dulen, Idrizin dhe Dukën. Për vendosjen përfundimtare të listave sot në orën 17 mblidhet kryesia e PD-s dhe në orën 19 mblidhet Këshilli Kombëtar. Vet Berisha pritet të jetë në listë të mbyllur në Tiranë, ndërsa Ilir Meta refuzoi nga burgu ofertën e Berishës për ta futur në listë të mbyllur dhe deklaroi se do të garojë në listë hapur. Në këtë zgjedhje përveç koalicionit të Berishës me aleatët kemi dhe bashkimin mes Adriatik Lapaj dhe Endri Shabanit, si dhe Enkelej Dalibeaj dhe Dashamir Shejt. 5 parti kryesore garojnë më vete, ndërsa 17 parti të tjera janë regjistruar, por pritet të shihet nëse të gjitha do të depozitojnë emra me kandidat për deputet për gjithë Shqipërinë. Në zgjedhje pritet flet votimi gjigande, ndërsa nëse të gjitha subjektet e regjistruar do të dorëzojnë kandidat, KQZ është e papërgatitur se si do të veprohet me fletën e votimit. Bombrat e gazit, përdorimi i tyre, moskualidimi dhe shitja në subjekte të palicencuara rrit rrezikun e zjarreve në banesa, sipas shefit të shërbimit zjarfikës të Bashkisë Vlorë, Luan Kapaj. Gjatë një interviste për Blu Televizion, Kapaj i referoi zjarreve të një dite më parë në lagjen Pavarësia dhe në Oriku. Bomblat e gazit, përdorimi i tyre, mos kolaudimi dhe shitja në subjekte të palicencuara rrit rrezikun e zjarreve në banesa, çka mund të sjellë më pas dhe dëme të mëdha, jo vetëm materiale, por dhe në njerëz. Rasti më i fundit i regjistruar vetëm një ditë më parë në një pallat në lagjen Pavarësia, ku nga shpërthimi i bombave të gazit u regjistrua një tjetër vatër zjarri që solli dhe situatë problematike. Shefi i sektorit të shërbimit zjarfikës të Bashkisë së Vlorës, Luan Kapaj, thekson se situata të tilla janë mjaft të vështira pasi mund të rrezikohet dhe vetë jeta e zjarfikësve, por dhe vetë qytetarëve, çka mund të ishte kthyer edhe në këtë rast në një tragjedi. Sipas Kapaj, këto bomble janë mjaft rrezikshme pasi nuk kanë dhe një certifikat prodhimi, por edhe se mbushen sa herë përdoren dhe në çfarë ambientesh përdoren, ndaj dhe rreziku është i madh. Referuar rastit të një dite më parë, Kapaj thekson se fatmirësisht bomblat ishin gjysmë të boshatisura, pasi në rast të kundërt mund të kishim dhe një situatë më të rëndë. Po shërbimi i zjarfikës ka ndërhyrë her pas here në shkakun e zjarrit në për banesa të ndryshme. Dhe dje rasti më i freskët ka qenë një zjarr në një banesë në katin e dytë të një pallati dhe shkak për mendimin tonë është bërë ndoshta një zjarrndezje
nga fëmijët e kësaj banese dhe pastaj duke hedhur ajo lënda djegëse mbi këto bomblat e gazit ka shkaktuar një pothuajse u shmang një tragjedi jashtëzakonisht e madhe, sepse këto lloj bomblash janë bombla e parapunës që prodhuesi nuk ka një certifikat të mirëfillt se nga futen, si mbushen, si përdoren, sa herë duhet përdoren, ambientet ku duhen përdorur. Dhe pastaj ne bëhemi me dashje apo pa dashje bëhemi shkaktar për të përdorur këto lloj bomblash nëpër ambientet tona, që rreziku i këtyre është aq i madh sa që ne nuk e imagjinojmë dot, sepse mund të merret jeta jonë, mund të merret jetë të tjerëve, mund të shkaktohet prona jonë, mund të shkaktohet edhe prona përreth këtij ambienti që këto shkaktojnë zjarre të ndryshme. Nisur nga eksperjenca që kemi ne në zjarre të tilla, mendojmë se këto bombla kanë qenë pothuajse të boshatisura, se nëse këto do ishin me gaz brenda, do ishte një tragjedi jashtëzakonisht e madhe. Këto lloj bombla, duke u nxjerrur nga jashtë, bën të mundur shpërthimin e këtij ambienti, por shkaku i shpërthimit ka qenë më pak i vogël sepse ka pak më pak gaz bombla brenda. Kështu që ka qenë një vërtet një pothuajse shmangje një tragjedi jashtëzakonisht madhe në shpërtimin e këtyre bomblave. Këto lloj bomblash duhet të kenë një certifikat të mirëfillt që nga prodhuesi që nga futen, si mbushen, si kualetohen, në çfarë ambienti përdoren, sa herë duhet përdoren. Sepse nëse ne jemi pak të pakujdesshëm që këto lloj bomblash nuk dim se si t'i përdorin dhe ku t'i përdorim, jemi me dashje pa dashje bëhemi shkak të këtyre incidente të ndryshme. Ne vemi shpesh herë nëpër zjarre nëpër banesa që shkak bëhen këto lloj bomblash 5 litroshe, të cilat përdoren në ambiente të mbyllura. Dhe u bë thirrje me këtë rast, u bë thirrje të gjithë përdoruesit të këtyre lloj bomblash nuk mund t'i përdorim në ambiente të mbyllura për banesat tona, sepse këto janë bombla të përdorur në ambiente të hapura në kapingje të ndryshme. Dhe jo t'i mbushim herë pas herë, por janë një përdorimshëm dhe pastaj ti ashtu. Plus kësaj që bomblat duhet të jenë të mbushur në pikat që janë të licencuara për mbushjen e këtyre bombave me gaz, jo të mbushin nëpër pikat ku mbushen ato mjetet me gaz. Kapaj ka prekur dhe situatën nga zjarri një ditë më parë në Orikum. Sipas tij, në shumë raste zjarret në këtë periudhë janë nga dora e njeriut, ndërsa edhe për shkak të erës së fortë janë rrezikuar dhe banesat, por dhe vetë zjarfiksit. Kjo është periudha që përkon me pranverën dhe janë këto erat e kësaj periudhe që bën të mundur lëvizjen e rrymëve të ajrit dhe një shkak mund të jetë njerëzor ose mund të jetë edhe jo njerëzor, i bëhet shkak për lindjen e zjarrit dhe pastaj për hapja e zjarrit bëhet nëpër masa shumë të mëdha që rrezikohen pronat tona, rrezikohen dhe banesat që janë afër këtyre pronave. Dije ka qenë era shumë e fortë që bëhet të mundur për hapjen me shpejtësi të këtij zjarri ku rrezikohen shumë seriozisht shumë banesa, por falë ndërhyrjes së shpejtë të zjarfikëve me forca edhe të shumta, bëhet të mundur që banesat të shpëtohen nga kjo situatë apo një stuhi zjarri shumë e fuqishme në atë. U rrezikua dhe jeta jone e zjarfikëve, por edhe jeta e banorëve për të bërë të mundur të prerjen aty të këtij zjarri. Po mendojmë se shkak është dikush dora e njeriu, sepse nga natyra në këtë periudhë nuk mund të ketë shkak zjarri dhe duke bërë një ndezje ndoshta e pa menduar mirë, ndezjen e kullotave apo të shkureve, pastaj era bën mundur për hapjen e zjarrit nëpër masa shumë të mëdha. Rastet e zjarreve në këtë periudhë duke se shtohen ndërsa shkaqet lidhen si me përdorimin e bomblave të gazit, ashtu dhe nga vetë dora e njeriut në zona për hapjen e kullotave, ku më pas ka pasur mjaft raste problematike. Drejt fundit, rekonstruksioni i godinës së drejtorisë rajonale të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve në Vlorë, një investim me vlerë 23 milion lek nisur në fundvitin e kaluar. Për drejtorin Kojdeli, projekti synon përmirësimin e infrastrukturës për ofrimin e shërbimeve veterinare dhe mbrojtjes së bimëve për fermerët dhe blegtorët e qarkut të Vlorës. Drejt fundit, rekonstruksioni i godinës së drejtorisë rajonale të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve në Vlorë, një investim ky në vlerën e 23 milion lekëve, i cili nisi në nëntor të vitit 2024. Projekti synon përmirësimin e infrastrukturës për ofrimin e shërbimeve veterinare dhe mbrojtjes së bimëve për fermerët dhe blegtorët e qarkut të Vlorës. Gjatë interviste për Blu Televizion, drejtori Adila Kojdeli tregon se rekonstruksioni është realizuar në disa faza dhe ka sjellë përmirësime thelbësore në kushtet e punës dhe shërbimeve të ofruara për fermerët e zonës. Siç e shikoni, ju keni ardhe herë tjetër në faza më të hershme të punimeve, falë një financimi nga Ministria e Bujqësisë. Gjejmë rastin falenderojmë dhe ministren Denaj për këtë
ndihmë të madhe domethënë që na dha për rikonstruksionin e zyrave të një nga drejtorive më të rëndësishme për sa i përket sigurisë ushqimore. Është aja e zinxhirrit të sigurisë ushqimore në të gjithë institucionet që janë në lidhje me të gjithë sigurinë e produkteve nga ferma deri në tavolinë. Ky institucion është aja e këtij zinxhirri dhe normalisht dhe zyrat duhet patjetër të vinë sipas kërkesave të kohës, zyra që të jenë funksionale për gjithë nënpunësit këtu, pasi edhe më herët e keni parë që ishin zyra ku në dimër nuk qëndrohet dot nga të ftohtë dhe në behar nuk qëndrohet dot nga vapa. Sot falë këtij investimi, siç e shihni, është zyra me standarde ku të gjithë aktiviteti i kësaj drejtorie thash edhe këtij stafi që është shumë i përkushtuar për ruajtjen e shëndetit të kafshëve të jetë në standardet e duhura. Sipas Kujdelit, modernizimi i godinës do të ndikojë ndjeshëm në rritjen e cilësisë së shërbimeve për fermer dhe blegtor, duke përmirësuar aksesin në këshillime teknike dhe mbështetje për mbrojtjen e bimëve dhe shëndetin e kafshëve. Ky përfundim i rikonstruksionit përkon sipas Kujdelit dhe me hapjen e aplikimeve për subvencionet nga Ministria e Bujqësisë për vitin 2025. Përfundimi i rikonstruksionit të godinës përkon dhe me fillimin e aplikimeve të fermerëve dhe blegtorëve, qoftë për blegtorët që mbashtojnë kafsh, si dhe fermerët që kultivojnë bimë të ndryshme që përfitojnë subvencion për naftën. Vendimi i Këshillit të Ministrave për subvencionet e vitit 2025 janë rreth 8 masa mbështetëse që do kemi mundësinë që t'i komunikojmë edhe në ditët në vazhdim, pasi do caktohet datat afati aplikimit, periudha e aplikimit, por thash që përkon fermerët do gjejnë normalisht ambiente më të përshtatshme për të aplikuar, do ketë zyra të dedikuara për aplikim ndaj fermerëve. Dhe thash që kjo është një nga përfitimet jo vetëm të administratës, por edhe të fermerëve që do aplikojnë për të përfituar mbështetjen e drejt për drejt financiare nga qeveria shqiptare për vitin 2025. Sipas Kujdelit, Drejtoria Rajonale e Veterinarisë dhe Mbrojtjes së Bimëve në Vlorë synon të shtojë shërbime të reja, duke lehtësuar procedurat për fermerët dhe duke forcuar masat për mbrojtjen e shëndetit të kafshëve dhe bimëve në qark. Rikonstruksioni një herët një hap i rëndësishëm drejt modernizimit të shërbimeve bujqësore dhe blegtorale në qarkun e Vlorës. Gjeri Vlorës në kërcënim, gjuetia me dinamit po shkatron biodiversitetin ndetar. Ambientalisti Niko Dumani ngre zërin pas shpërthimeve me dinamit si rasti më i fundit në gjerin e Shënjanit, ku janë vrarë 10 breshka detare dhe është dëmtuar rënd flora dhe fauna në ujore. Gjeri Vlorës në kërcënim, gjuetia me dinamit po shkatron biodiversitetin ndetar. Gjuetia e palishme me lëndplasëse në gjirin e Vlorës ka shkaktuar shqetësime të mëdha për ekosistemin ndetar. Shpërthimet me dinamit si rasti më i fundit në gjirin e Shënjanit kanë vrarë 10 breshka detare dhe kanë dëmtuar rënd florën dhe faunën në ujore. Sipas burimeve nga ekspertët e mjedisit, gjatë vitit të fundit janë raportuar rreth 20 breshka të ngordhura si pasojë e shpërthimeve me dinamit. Ky fenomen po rrezikon seriozisht biodiversitetin dhe ekosistemin ndetar të Vlorës, duke patur pasuja të mëdha për të gjitha format e jetesës në ujore. Ambientalisti Niko Dumani thekson se përdorimi i lëndëve plastëse për gjuetinë e peshkut jo vetëm që është i jashtëligjshëm, por shkakton dhe dëme të pariparueshme. Breshka kareta, një specie e mbrojtur në Shqipëri, po përballet me një rrezik të madh. Përveç ndotjes dhe humbjes së habitateve, tani edhe shpërthimet e dinamitit po ndikojnë negativisht në popullatën e saj. Është drejt, domethënë ka një shqetësim lidhur me në përgjithësi janë dy probleme këtu. Problemi i parë është që praktikohet një veprimtari jo ligjore, dhe së dyti që në rastin e breshkave, sidomos për llojin kareta, ka një problem të madh sepse ato janë në një stat ruajtje ose të rrezikimit të saj, në një shkallë status të caktuar, e cila ka dhe një mbrojtje. Përveç sa thash nga rëndësia që ka ky lloj në mjedisin ndetar dhe në brigjet tona, problemi i dytë është analigjore. Kemi një legjislacion të bollshëm. Përveç ligjit të peshkimit,
përveç ligjeve të tjera që ka BE dhe sidomos për konventin e Barcelonës që merr në mbrojtje gjallësat në nivel të mesdheut. Nga ana çështjetre tani, vjen tek identifikimi, kontrolli dhe monitorimi i gjuetive të paligjshme. Ka shumë lloje gjueti që janë të paligjshme me shkelje ligjore. Dhe bara më e madhe i bie disa institucione siç është institucioni i inspektoriatit. Kemi disa inspektoriate, kemi një administratë të zonave të mbrojtura, e cila ka detyrimin që identifikoj me aq sa mundet, por është histori e vjetër përdorimi i dinamitit dhe fatkeqësisht ajo po vazhdon akoma. Sipas ambientalistit, Gjiri i Vlorës është një nga zonat ku breshkat kareta folezojnë dhe riprodhohen. Megjithatë, këto specie janë gjithnjë më të rrezikuara për shkak të praktikave të paligjshme të peshkimit, ndotjes dhe mungesës së mbrojtur të duhur. Kareta është një nga lloje primitive dhe është e populluar në gjithë mesdheun. Në ishën e Zakynthos është një qendër e gjithë mesdheut ku ka është qendra më e madhe e riprodhimit të tyre. Fatmirësisht ka filluar para ka këto vitet e fund që riprodhohet. Është një veprimtari, është një lloj i cili është pranë brigjeve tona, riprodhohet në brigjet tona dhe ka shumë rëndësi që të mos dëmtohen sepse riprodhimi i tyre është shumë i ngadalshëm. Nga një numër i caktuar vezësh që janë edhe mbi 50, vetëm një individ arrin të kalojë stadin biologjik të riprodhimit. Pra, riprodhimi i tyre është shumë i ngadalshëm dhe me një numër shumë të vogël. Kështu që, nëse vrasim një breshk në këtë periudhë, kjo po afron periudha e afrimit të brigjeve dhe të hapjes folet në brigjet tona. Kështu që është një dëmtim i madh, domethënë i fuqishëm, sepse krahas dëmtimeve ose azësimit nga ana e kushteve natyrore, ka dhe azësim të kushteve natyrore, por një dëmtues shumë i fuqishëm dhe shumë i shpejt është ai që quhet faktori antropik ose ndikimi i njeriut, që bën një dëmtim të jashtëzakonshëm. Nëse kjo situatë vazhdon pa masa të rrepta mbrojtëse, breshka kareta e cila tashmë është një specie e rrezikuar, mund të zhduket nga ujërat e Gjirit të Vlorës. Shkatrimi i habitatit të saj dhe vrasja masive nga shpërthimet me dinamit po zvogëlojnë ndjeshëm popullatën e saj, duke kërcënuar jo vetëm këtë specie, por dhe ekuilibrin natyror të det. Autoriteti i komunikimeve elektronike dhe postare ka kërkuar zyrtarisht mbylljen e aksesit në platformën sociale TikTok, bazuar në urdhrin e Autoritetit Kombëtar për Sigurinë Kibernetike. Në një email të dërguar të gjitha subjekteve që ofrojnë shërbime interneti, kërkohet që të bllokojnë aksesin e TikTok brenda datës 13 mars. Autoriteti i komunikimeve elektronike dhe postare ka kërkuar zyrtarisht mbylljen e aksesit në platformën sociale TikTok, bazuar në urdhrin e Autoritetit Kombëtar për Sigurinë Kibernetike. Në një email të dërguar të gjitha subjekteve që ofrojnë shërbime interneti, kërkohet të bllokojnë aksesin e TikTok brenda datës 13 mars. Të gjithë duhet të paraqisni konfirmim me shkrim për mbylljen e aksesit dhe domajneve të platformës sociale brenda datës 13 mars 2025. Qeveria shqiptare vendosi që TikTok të qëndrojë mbyllur për një vit derisa kompania t'i paraqesë Shqipërisë masa konkrete për bllokimin ose heqjen e materialit të dëmshëm dhe të rrezikshëm që mund të kenë ndikim negativ te rinjt shqiptar. Ndalemi në shëndetësim, mbi 50% e pacientëve të cilët janë paraqitur pranë qendrës shëndetësore në Lazarat të Gjirokastrës kanë rezultuar diabetik. Sipas mjekes Alessia Vela, i diagnostikimi i sëmundjes pas kryerjes së kontrollit të check-up në këtë qendër. Mbi 50% e pacientëve të cilët janë paraqitur pranë qendrës shëndetësore në Lazarat të Gjirokastrës rezultojnë diabetik. Të dhënat bëhen me dije në një prononcim nga mjekja Alessia Vela. Sipas saj, diagnostikimi ka ardhur pas kryerjes së check-upit, duke dalë në konkluzionin që banorët e Lazaratit vuajnë nga diabeti dhe yndyrnat e larta, shkasjellin më pas dhe sëmundjet kardiovaskulare tek ata. Kjo lidhet dhe me mënyrën e jetesës së popullatës. Kryesisht në këtë zonë tashmë jetojnë vetëm mosha e tretë. Ata që i drejtojnë qendrës shëndetësore nuk kanë patur dieni që mund të jenë të sëmurë nga diabeti apo zemra, por e zbulojnë pas kryerjes së analizave. Kemi detektuar shumë pacientë që kanë qenë me diabet, që nuk e kanë ditur më përpara, por vetëm përmes check-upit e kemi zbuluar këtë gjë, por njëkohësisht edhe dislipidemit ose niveli i rritur i yndyrnave në gjak, shumë pacientë vuajnë nga kjo gjë, nuk e kanë ditur, por përmes check-upit ne kemi zbuluar herët e kemi parandaluar ato komplikacionet madhore të rritjes së yndyrnave në gjak, si sëmundjet e zemrës dhe të trurit,
dhe duke marrë mikimin e duhur, me ndjekjen e duhur, njëkohësisht shoqëruar me dije dhe këshillat e tjera që unë i jap, kemi arritur të arrijmë rezultate shumë të mira për t'i ulur këto sëmundje që ne kemi detektuar përmes check-up. I dërgjëjsojmë pacientët që të vinë për të kryer një pasqyrë, për të marrë një pasqyrë përgjithshme se si është gjendja e tyre shëndetësore, ndërkohë që ata kanë një besueshmëri shumë të lartë tek ne, tek unë si mjekët e stafi mjekësor, por njëkohësisht edhe tek check-upi në vetvete, sepse përmes tij kemi arritur të detektojmë shumë sëmundje. Përmes check-upit ne mund të bëjmë një analizë gjaku, të thjesht, analiza biokimike, ose të testojmë gjithashtu urinën si dhe praninë e gjakut për shembull në feqe, dhe gjitha këto janë shumë elementë të rëndësishëm për të detektuar sëmundje si anemi ose një infeksion urinar, ose për të përjashtuar sëmundjet madhore si një kancer i zorës së trash, por njëkohësisht edhe për sëmundje që janë tipike dhe kryesisht kronike. Sipas të dhënave nga kjo qendër ka një interes të moshuarve të lazaratit të shkojnë pranë kësaj të fundit apo të ndjekin udhëzimet nga mjekët përkatës me qëllim kurimin dhe shmangjen e problemeve më të rënda shëndetësore që lidhen me diabetin, zemrën dhe sëmundje të tjera. Dikur një nga fshatrat më të populluar me mbi 700.000 banor, sot gjenden vetëm 20% e popullsisë dhe këta janë moshë e tretë. Një projekt inovativ ka marrë jetë përmes platformës së inovacionit në turizëm ku Qeta Hiking fitoi çmimin e parë për të realizuar Via Ferrata në Kuç, në rajonin e Vlorës. Via Ferrata e parë në Shqipëri po ndërtohet për ngjitje në zona shkëmbore me instalime. Ndërhyrjet në infrastrukturën turistike të aventurës synojnë të nxisin më tej eksplorimin e bukurive natyrore të Shqipërisë. Një projekt inovativ ka marrë jetë përmes platformës inovacionit në turizëm ku Qeta Hiking fitoi çmimin e parë për të realizuar Via Ferrata në Kuç në rajonin e Vlorës. Via Ferrata e parë në Shqipëri po ndërtohet për ngjitje në zona shkëmbore me instalime hekuri. 100 metrat e parë të këtij shtegu janë financuar nga GIZ, si dhe 150 metra shtesë u financuar nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit. Përmes një memorandumi mirëkuptimi mes GIZ, FSHZ dhe Bashkisë Simar, ky produkt i ri po bëhet realitet. E vendosur në zonë ende të pashfrytzuar e të paprekur nga turizmi, Via Ferrata në Kuç do të krijojë një eksperiencë unike përpara se turistët të zbresin drejt Bregdetit Jugor. Ky zhvillim jo vetëm që do diversifikojë ofertën turistike në rajon, por gjithashtu do të krijojë mundësi të reja ekonomike për banorët lokal dhe operatorët turistik, duke i dhënë zonës një dimension të ri të rreqës për vizitorët dhe aventurierët. Vefi i redhi artisti Avlonjante që për 3 dekada shkëlqeu në skena teatrore të Greqisë është ngjitur mbrëmjen e së martës në skenën e Petromarkos. Në rolin e një nëne kosovare në monodramën e Odise Plakut, Ëngjëjt, Redhi ka përcjell emocione të bukura për ardashësin vlonjat. Me shkëlqimin e 3 dekadave në skena teatrore të Greqisë, artisti Avlonjate Vefi Redhi është ngjitur mbrëmjen e së martës në skenën e Petromarkos me interpretimin në monodramën e Odise Plakut të Ëngjëjt në rolin e një nëne kosovare të zhuritur në shpirt të traumatizuar e të shkatruar psikologjikisht nga zhdukja e fëmijëve të saj. Në gjoks edhe kot jemi bërë gra të shkretë, gra lupsare, të vetme në sytë të gjithëve, që ndrojmë si monumente të ngrira në dynjat e institucioneve dhe përsërisim për vite të tëra të njëjtat pyetje. A nuk është lypsare kjo? I thumbojnë ndërkombëtarët për të zhvendosur neglizhencën e tyre në instanca ndërkombëtare, se gjoja tek ndërkombëtarët qëndron problemi, edhe jo këtu. Heqin nga vetja përgjegjësinë. Na përkëdhelojnë me fjalë kote, se gjoja do na i gjejnë fëmijët. Me një mjeshtri të lartë artistike, artisti Avlonjate dhuroi emocione të bukura tek ardashësit vlonjat në sallën e teatrit, interpretimi së cilës u shoqërua shpesh me duar trokitje.
Monodrama Ëngjëjt vjen me tekst Odise Plakut dhe regjitën Aser Shatrollit, ndërsa Shfaqja është një komunikim simbolik dhe metaforik, ku theksi është tek përballja e nënave me dhimbjen dhe humbjen, duke kujtuar këtu tragjedinë e vitit 1999 në Kosovë, por jo vetëm. Një 35 vjeçar është arrestuar nga policia pasi drejtonte automjetin pa leje drejtimi dhe për t'u shmangur masave ligjore, tentoi të korruptonte punojësit e policisë duke u ofruar 50 euro. Drejtonte automjetin pa leje dhe tentoi të korruptoj policinë, arrestohet 35 vjeçari. Specialistët për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë së Sarandë vunë pranga një 35 vjeçar lindur në Fier dhe banues në Greqi, pasi u kap në flagrancë duke drejtuar një automjet pa leje drejtimi dhe tentoi të korruptonte policinë. Gjatë patrullimeve në lagjen numër 2 në rrugën Vangel Paridi, shërbimet e policisë Shqiponja ndaluan për verifikim automjetin tip Seat që drejtohej nga 35 vjeçari, ndërsa rezultoi se ky i fundit drejtonte automjetin pa leje drejtimi dhe për t'u shmangur masave ligjore tentoi të korruptonte punojësit e policisë duke u ofruar 50 euro. Policia e Sarandës vjen për kushtimin për të garantuar zbatimin e ligjit dhe sigurisë rrugore, duke goditur çdo tentativë për shkelje apo korrupsion. Materialet procedurale ju referuan në prokurorinë pra gjykatës shkallës së parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Sarandë për veprime të mëtejshme hetimore. 2 turistë francezë janë shpëtuar nga policia në Vlorë teksa po eksploronin në parkun kombëtar të Uogoras, humbën orientimin. Në bashkëpunim me forcat zjarfikse, oficerët gjetën pas 3 orësh kërkimesh turistësh në gjendje të mirë shëndetësore. Policia shpëton 2 turistë francezë që kërkuan ndihmë në parkun kombëtar të Llogaras. 2 turistë francezë duke eksploruar parkun kombëtar të Llogaras hasën vështirësi në terrenin e pyllëzuar dhe humbën orientimin, duke kërkuar më pas ndihmë nga shërbimet e policisë. Menjëherë pas marrjes së njoftimit, shërbimet e policisë Himar në bashkëpunim me zjarfiksit e bashkisë Himar nisën kërkimet. Pas 3 orësh përpjekjesh në kushte të vështira, ata u lokalizuan dhe u transportuan pranë hotelit ku qëndronin në gjendje të mirë shëndetësore. Policia e shtetit mbetet e përkushtuar për sigurinë e qytetarëve dhe turistëve, duke garantuar ndërhyrje të shpejta në raste emergjente. Ukraina ka pranuar propozimin e SBA-s për një armë pushim 30 ditor me Rusin. Presidenti Zelenski ka dhënë dakordsinë e tij për këtë armë pushim të propozuar nga Washingtoni pas takimit të mbajtur për mbi 9 orë në Arabinë Saudite mes një delegacioni ukrainas dhe amerikan. Ukraina ka pranuar propozimin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për një armë pushim 30 ditor me Rusin, pas më shumë se 3 vitesh nga nisja e konfliktit. Presidenti Volodymyr Zelenski ka dhënë dakordsinë e tij për këtë armë pushim të propozuar nga Washingtoni pas takimit të mbajtur për mbi 9 orë në Arabinë Saudite mes një delegacioni ukrainas dhe atij amerikan. Si rrjedhoi, Shtetet e Bashkuara kanë vendosur të heqin menjëherë rrezullimin e ndihmës ushtarake dhe të ndarjes së informacionit dhe inteligjencës për Ukrainën. Ky vendim u bë i ditur pas bisedimeve mes delegacioneve të Washingtonit dhe Kievit zhvilluar në Jeddah, Arabia Saudite. Në deklaratën e përbashkët të publikuar pas takimit, konfirmohet se ndihmat e SBA-s do të rifillojnë pavonesë duke forcuar mbështetjen për Ukrainën në luftën e saj kundër agresionit rus. Presidenti amerikan Donald Trump ka njoftuar se do të flasë me liderin e Kremlinit Vladimir Putin këtë javë me shpresën për të arritur një armë pushim të plotë në ditët në vijim. Ndërkohë, Rusia nuk e ka përjashtuar mundësinë e kontakteve me përfaqësuesit e Shteteve të Bashkuara në ditët e ardhshme. Kështu ka deklaruar zëdhënësja e ministrisë së jashtme ruse Maria Zakharova, e cituar nga agjencia TASS. Ndërkohë, presidenti i Shteteve të Bashkuara Donald Trump ka deklaruar do të takojmë me rusët sonte ose nesër, duke komentuar marrëveshjen me Ukrainën për armë pushimin 30 ditor. Liga unike në basketbol për femra ka mbyllur një ditë më parë takime të rregullta për t'ia lënë vendin fazës finale, ndërsa janë përcaktuar edhe 4 ekipet e kualifikuara. Ndërkohë në përballjen Peja flamurtari ekipi vlonjat është mundur me rezultatin 63-54.
Liga unike në basketbol për femra ka mbyllur një ditë më parë takimet e rregullta për t'ia lënë tashmë vendin fazës finale. Janë përcaktuar edhe 4 ekipet e kualifikuara që janë Bashkimi i Prizrenit, Peja, Flamurtari dhe Partizani. Pritet që ndeshjen e play-offit për të përcaktuar edhe ekipin fitues të luhet nga data 18 në 20 mars në qytetin e Vlorës. Në ndeshjen e fundit të sezonit të rregulluar, ekipi i Flamurtarit ka humbur përballë Pejës në shifrat 54-63. Një ndeshje plot rivalitet mes të dyja skuadrave që është vendosur vetëm në 10 minutat e fundit. Takimi ka nisur form ndërsa 10 minutat e para janë mbyllur në barazim 13-13. E njëjta situatë ka vijuar edhe në 10 minutat e dyta ku Flamurtari ka shënuar 18 pikë, ndërsa ekipi kosovar 3 më shumë duke mbyllur pjesën e parë në avantazhin 34-31. Pas pushimit, perioda e tretë është më e mirë për ekipin vlonjat që shënon 16 pikë kundrejt vetëm 9 të kundërshtarit, ndërsa kryeson në shifrat 47-43. Perioda e fundit është sërish të luftuar, për fundi i saj është më i mirë për ekipin e Pejës që menaxhon lojën dhe arrin të shkojë në avantazh, duke ruajtur deri në fund, duke mbyllur dhe ndeshjen me fitore në rezultatin 54-63. Megjithatë, të dyja skuadrat kualifikohen në fazën finale, teksa tashmë gjithçka për ekipin fitues në ligën unike të këtij edicioni do të përcaktohet në ndeshjet finale që do të luhen nga data 18 deri më 20 mars në Vlorë. Meteorologët parashikojnë një mot me shi, situata e cila do të vijojë deri të shtunën, ku pritet një përmirësim kushtesh, por pas ditës së verës, ata parashikojnë një rikthim të dimrit me ulje të theksuar të temperaturave dhe rreshje bore në vend. Meteorologët parashikojnë një mod me shi, situatë kjo që do të vijojë gjatë natës së mërkurë, nesër por të premten, ndërsa për të shtunën pritet një përmirësim i kushteve meteorologjike. Temperaturat si pas meteorologëve do të jenë 6 deri në 22 gradë në rang territori me kthjellime dhe rreshje të pakta, por në mbrëmje rebeshe në verije në qendër dhe gjatë natës e mëngjesin e nesërm në të gjithë Shqipërinë. E premtja sjell përmirësim të kushteve të motit, vetëm ndonjë rreshje të pakët me temperatura 24-25 gradë Celsius. Por pas ditës së verës meteorologët paralajmërojnë rikthim të dimrit me ulje të theksuar të temperaturave dhe rreshje bore. E diela pritet të ketë rreshje dhe rebeshe në territor, të cilat të hënën do të jenë të lokalizuar në skajin verior. Rikthehen rreshjet e dëborës gjatë ditës së hënë. E premtja e shtuna në kushte komode, maksimumi i temperaturave do të jetë 25 gradë. Të dielën rënja e theksuar me 4 gradë deri të hënën. Nga dita e verës do të kalojmë në kushte të dimrit. Ky është parashikimi i meteorologëve. Faleminderit që ndam bashkë zhvillimet e ditës. Ju përshëndes, mirupafshim.